Pra nga ka gjelur tregun e hapur të krishtlindjeve, i pari në Europë, i cili është shijuar vetëm për pak orë, për para se banorët e kryeqytetit çek të hynë në karantinë, së paku ato të pavaksinuarit. Fundjava ka sjell radhë të mëdha për të shijuar edhe pse përpak magjinë e dritave dhe atmosferës së krishtlindjeve, me pemën gjigante të vendosur në sheshin qendror. Por nga kjo e hënë të pavaksinuarit, do ta kenë të pamundur të bëhen pjesë e eventeve publike, të hynë në restorante apo të marrin shërbimet e tjera. Pavarësisht atmosferës festive pakjaft përpara krishtlindjeve dhe festave të fundvitit, kryeministri Babis ishte i qartë për shpalli planin e ri të masave kufizuese këtë javë. Hyrja në restorante, muzeume e të tjerë do të sigurohet vetëm për të vaksinuarit dhe ata që e kanë kaluar COVID-19. Këto masa synojnë të motivojnë njerëzit që të vaksinohen, por edhe për t'u siguruar njerëzve mbrojtje më të madhe. Çdo ditë në vend po regjistrohen thuajse 25.000 raste të reja. Pavarësisht kësaj, qytetarët kanë dalë në protestë duke kërkuar liri dhe jo rregulla idiote, siç ato i quajnë masat e qeverisë, duke nisur nga detyrimi për të mbajtur maska në çdo ambient të mbyllur. Spitalet e Çekisë po punojnë me kapacitetet të shtuara, ndërsa vendi është ende larg normës së vaksinimit të pjesës tjetër të Europës, në 58% të popullsisë të vaksinuar.